Në ndodhëheqjen e kryesuese së kuvendit komunal të Gjakovës, Arbnesha Kuqe, është mbajtur mbledhja solemne e asamblesë komunale. Kryesuesja Kuqe në fjalën e saj hapse tha se lufta dhe paqja janë e kaluara dhe e tanishmja. Sot në qershorin e shirimit po e kthejmë kujtesën 25 vjet më parë, për t'i kujtuar ngjarjet kur civilizimi botëror shifte në sytë e vet krimin dhe zhnerëzimin. Për ta kthyer kujtesën e Kosovës në luftës të rezistencës. Kjo kujtesë është historia që do të lexohet e nuk do të shlyhet kurrë. Lufta dhe paqja janë e kaluara dhe e tanishmja. Dita e çlirimit të Gjakovës mlodhi solemnisht asamblesë, udhëheqës të dikastereve komunale, përfaqësues fetar, veteran të luftës dhe nëna në mbledhjen solemne të asamblesë komunale në Gjakovë. Aty sot u kujtua sakrifica e të rënëve dhe kontributi i tyre për lirinë e vendit. Kryetari Ardian Gjini, duke kujtuar rrugtimin e Gjakovës në këtë një çerek shekulli, tha se ka qenë një rrugë e gjatë për njerëzit e komunës sonë. Po gjithçka ka shku me vështirësitë veta për shkak të asaj që veç e kishim trashëgu. E kishim trashëgu një shkatrim të jashtëzakonshëm, humbje të jashtëzakonshme njerëz, një infrastrukturë në pronat tona të shkatrume. Po dhe diçka du me thonë në atë ko ka qenë e pabesueshme, me çfarë vullneti, me çfarë energjie kemi mri me i bo njerëzit me ju këthy jetës edhe me dasht me bo diçka këtu. Ndërsa Nik Hyseni nga radhët e Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës tha se në këtë ditë kaq të veçantë, sot kujtojmë dëshmorët dhe heronjt e vendit tonë. Në këtë ditë është e pamundur të mos kujtojmë me nderë dhe respekt ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Trimëria dhe sakrifica e tyre kanë qenë themeli mbi të cilat ne ndërtuam lirinë tonë. E kaluara duhet të përkojmë me të tashmen dhe se liria duhet mbrojtur, tha Mimoza Shala nga radhë e televizijës Vetëvendosje, qendra në Gjakovë. Sot nuk mund të festojmë pa kujtuar masakrën e Mejës, pa kujtuar familjen Çerkezi, pa kujtuar masakrën e familjen Vejsa, Dana e shumë familje tjera të cilat sot sigurisht do të festojnë, mirë po humbjen përjetësisht do ta kujtojnë. Ndërkaq asamblisti i LDK-s te Kishala theksi në vurit të rezistenca shekullore që komuna e Gjakovës tregoi duke arritur kulmin në vitet 98-99, ku edhe u fitua liria. Historia e Gjakovës dhe e gjithë Kosovës është një histori e gjatë dhe e vështirë, e mbushur me sfida dhe sakrifica të panumërta. Populli ynë ka kaluar në përshekuj të tërë në nësundimin e huaj, duke ruajtur gjithmonë shpresën dhe dëshirën për liri. Krenare Rugova nga Partia Shqiptare Demokristiane në këtë seancë solemne tregoi për rëndësinë e kësaj date, duke potencuar çmimin që është dashur të paguanim për ta gëzuar lirinë që kemi sot. Gjakova me rrëtin e ka paguar çmimin e lirisë me riskun më të madh gjatë kësaj periudhe të luftës. Tani ajo është në pedestal të zhvillimit të saj, gjithnjë në kujtim të rënëve e të çlirimtarëve. I pranishëm ishte edhe përfaqësuesi i grupit Nisma, i cili zgjodhi të fliste për kontributin e brigadës 137 Gjakova. Themelimi i brigadës 137 Gjakova të ushtrisë çlirimtare të Kosovës përbën një kapitull më të rëndësishëm në luftën e Gjakovës dhe të Kosovës. Luftëtarët e kësaj brigade ndërmorën aksione të shumta për mbrojtjen e popullatës civile të Gjakovës. Në mungesë udhëheqësit të subjektit nga radhët e PDK-s, Arbnesha Kuqi uroi këtë ditë kaq të veçantë. Edhe në emën të Partisë Demokratike të Kosovës, Dega në Gjakovë, në mungesë të përfaqësuesit të subjektit, ju uroj 25 vjetorin ditën e shirimit të Gjakovës të gjithë qytetarëve dhe falenderues për gjithë meritorit që na sollën në ditën e sotme. Në këtë ditë festa në Nësferdunia Çerkezi në shenderimi për madhështinë e saj dhe sakrificën e familjes, ju dhuruan një buqet me lule.